edhe po, po të posjudhe nuk i shetë, se s'ka kush i blenë, ma. Pra ka ra tremu, ka ra pazare, nuk i merë kush, ma, këta. Ja dhe ty, rëgudoria thotë, 7 veta kanë drejtë kryojnë një grupë elementar, këta janë 10 apo 11, duke di. E kapi këtë shumë. Ata mendojnë se janë 11, po në fakt 7 janë zyrtarisht. Po 7 zyrtarisht. Po janë 7 zyrtarisht, po se 3 janë 11. Po se duket, jo, de facto janë 11, por 3 deputeti kanë të huazuar, duket tek shqiptimi i rrizit. Pra 7 deputet për krijuar një grup parlamentar. Dhe nuk e pemon dot s'ka çepon me ramat tyra, çem pun, në sensin që deri në të janë një realitet, janë aty pranë. Çfarë Bledi, çfarë ka synuar më përpara? Atëherë, nëse i mbeti Edi Ramës në dorë tani, se duket që ka mbetur në rrugë gjithë ditën. Çfarë duhet me zbardh? Marrëveshjen e 17 maj 2017. Patjetër. Aty mendon që është aty ka filluar çdo gjë. Aty ka filluar pazari mes dyve. Nuk besoj që ose edhe pak më para, pra tërheqja dhe me shenjë revolte nga komisioni i reformës territoriale 2015, dhe ajo ishte drama. Po bindë era pist. Njësë pas, unë kam qenë kryetari për Des Lushit, bashkim finam ka thonë një thuj të vis, sepse ne 110 nuk i japim, po rreth 96 bashki do t'i bëjmë. Nuk erdi. Sikur se braktisi pastaj shumë gjëra tjera, ne flasim për këtë vetingun e famshëm dhe nuk merret, vjen keq edhe për ata që kanë qenë atje, deputetët 2013-2017, pas 17 maj, në datë 17 qeshor, i muaj mas 17 maj, 8 ditë para zgjedhjeve të 25 qeshorit, opozita ka votuar me 54 vota dhe 46 mazhëranca, i 100 vota fiks, këta lëtyrat e vetingut. Dhe kur ngjoj sot nga këta që kanë qenë atje që kanë votuar, i kanë këtu me emra, që thonë, jo motra Belindës, jo vllai Hasanit, jo burri kësaj, jo atje, i kanë votuar në blok. Dhe po të mos kishin votuar këta, pra kjo ka qenë pjesë e pazarit 17 majt. Ai trup vetinguese nuk do të kalonte. 8 ditë para zgjedhjeve. Ditë shtunë është mbledh ku vendi seancia e zakonshme. Dhe ka 100 vota pro. 5 abstenime, 2 kundra. Na 137 që kanë marrë pjesë në seancë. Dhe unë kam profesor Balin, ja ka marrë, kam dhe regjistrimet audio si në kryetar kuvendi, ja ka marrë në zyrë të komisionit. E vetëmja që ka refuzuar, për këtë lumhane 27 vetingushe që bëjnë katarsis, që do të gjykojnë 8 që kanë gjykuar, 800 gjytare prokurorë, ka qenë Vasilika Hysi. S'kam respekt politikisht për te, por ka qenë më dinjitozja në komision. Dhe ka përgjësia të edhe Flamur Noka, edhe Erbil Lukbashi, edhe...